Jemi këtu në podcastin e Liris, në episodin e parë, në podcastin më të ri, më rinor dhe patjetër më të mirë se të tjerët. Kemi kënaqësinë të kemi së bashku një nga figurat më të njohura të politikës shqiptare dhe njeriu që padyshim ka një energji më të madhe si një maratonist, presidentin e Partisë Liris, zotin Ilir Meta. Faleminderit që jeni këtu me ne. Faleminderit, është kënaqësia ime hera parë që kam një eksperiencë të tillë, edhe besoj që është vetëm hera e parë, edhe është kënaqësi të intervistohem nga ju, Joana, për arsye sepse jo vetëm jeni një lidere e trinjve të rejave të Lëvizjes Rinore për Integrim, por ju njëkohësisht keni edhe gen kampioni, për arsye se baba ju e ka qenë kampion, gjë që unë s'arrita dot në sport. Po. Por ju keni diçka tjetër shumë të veçantë që për qenë të sinqert duam ta marrim vesh sot njëherë për gjithmonë. Zoti Meta, ku buron gjithë energjia juaj rinore? Energjia ime rinore, fizike dhe gjithçka tjetër buron këtu. Buron tek qëllimet e mia, tek misioni që unë ndjej mbi shpatullat e mia, tek detyrimi i jashtëzakonshëm që kam ndaj qindra mijëra shqiptarëve që më kanë ndjekur në 32 vite të angazhimit tim politik, edhe buron tek besimi im i patundur se Shqipëria do të jetë një herë përgjithmonë e shqiptarëve, siç për fat keq nuk është sot. Okej, okay, por përveç se Shqipëria nuk është shqiptar dhe ju doni ta bëni këtë gjë duke vlerësuar patjetër Shqipërinë dhe shqiptarët, ju keni edhe një dashuri shumë të madhe. Unë dua t'ua kthej Shqipërinë shqiptarëve. Dhe kjo bëhet përmes 5 prioriteteve në objektivin madhor për 4 milion shqiptar plus. Dhe që t'ua kthejmë Shqipërinë shqiptarëve, duhet t'i qëndrojmë atij betimi që unë kam bërë në mitingun e jashtëzakonshëm, ndoshta papërsëritshëm të 2 marsit si president i Republikës, duhet t'i kthejmë sovranitetin, sepse në një dy kushtetutë sot që në Republikën e Shqipërisë sovraniteti i përket popullit. Sot, për fat keq, ky sovranitet nuk ekziston si një sovranitet i popullit të shqiptar, por përkundërzi është dhunuar në mënyrën më të papërgjeshme, më mafioze, përmes një grushti shteti që është zhvilluar në vitet të tëra, që ka sjellë kapjen e shtetit, dhe si rezultat pasaj i dimë të gjitha që nga shpopullimi, edhe problemet e mëdha të një korrupsioni skizofrenik, e problemet e mëdha sociale, e tjera që do t'i diskutojmë edhe me ju tani dhe gjatë tyre ditëve në jalë. Por përveç këtyre, ju dukeni shumë aktiv dhe energjik. Pra, si do që tjetë, ruani energjin tuaj, duke u bërë njësh edhe me natyrën, dhe duke u bërë virale edhe në rrjetet sociale që jam e bindur që të gjithë e kemi ndjekur dhe ju ndjekim së pari në konstante. A ka një mesazh specifik çdo video që ju shikoni duke bërë hiking, duke zhytur nëpër ujërat më të kalta? Po. Në radhë parë unë jam një njerëz që kam lindur në natyrë dhe kam lindur në mal, në lartësi 900 metra mbi nivelin e detit, në çepan të Skraparit. Edhe gjithmonë kam qenë i lidhur me fshatin, kam qenë i lidhur me lumin, për shembull unotin e kam mësuar në Osum, varisht quhet është një plazh aty afër qytetit Çorobodës te kamionet e bukura dhe gjithjeta ime është e lidhur me natyrën, e dua shumë natyrën, dua shumë pishat ahet, sidomos ato zonat ku pisha dhe au luftojnë për territor me njëra tjetrën, edhe mund të them që unë kam parë shumë vende në botë, jo të gjitha, për arsye edhe detyrave, se kam qenë disa herë dhe ministër i jashtëm, por vend më të bukur se Shqipëria nuk ka, dhe këtë nuk e them për as për politikë, as për propagandë, por mos harrojmë, jemi në mes të mesdheut. Jemi në mes të rajonit ndoshta më të bukur do të thosha unë në botë, edhe jemi mes Greqisë, mes Italisë, mes Kroacisë, të malit të zi, kështu që lidhja jo me natyrën duhet të jetë e të gjithëve dhe unë dua që gjithë shqiptarët të eksplorojnë
bukurit tona natyrore të jashtëzakonshme, unë vetë kam menduar që di shumë, por gjatë kësaj vere kam mësuar shumë gjëra të reja që ishin jashtë imagjinatës sime, për shembull, kam qenë syblic, pra kur ikën nga tropa e vjetër që s'kishte qenë syblic, në Dobërdol, stan e Dobërdolit, nga atje kam qenë në Qerem, është një zonë e jashtëzakonshme në kufi me Malin e Zi dhe në kufi me Kosovën, kuptohet edhe nga Malizia, trojës shqiptare, është Plava, është Gucia, është Vuthaj, por ishte një nga një zonë e mahnitshme, pse ka qenë bukurive natyrore, pyje pa fund, nuk kam parë pisha aq të shëndetshme, edhe pyje me lavandra të jashtëzakonshme, liqene mrekullueshme, si ai syblicës apo liqeni i dashit. Kam qenë, se unë e mbaj vetën sikur e njoh shumë mirë edhe qarkun e Beratit, pra sepse kam qenë deputet në Skrapar edhe kam qenë shumë i lidhur me Beratin tërsi, po kam qenë te syri kaltër i Beratit në Sinec para disa ditësh. Një mrekulli do, ma syrit kaltër në Sarandë dhe ma syrit kaltër në Fethë, shqiptarë do të adin që ka një syrit kaltër në Berat, është një ujë kulluar, është aq i freskë, se do mos tani në këto kohë ka që të nxehta dhe shumë e shumë bukuri tjera, për nësë folë pasaj për qafshtamën atje, jo vetëm ujë është mbretëror, sepse dihet që ishë mbretizohë ke mërë të ujë çdo ditë nga qafshtama, është kurativ, por atje dhe pyjet janë të jashtëzakonshme, gjelbërimi është i jashtëzakonshëm. Pas sa kam qenë te liqeni Dashit, kryeja vu me emrin, është një liqen poshtë nga qafshtama për në Matë, ku kemi taku qindra, trinje të reja, që argëtoheshin në një ambient fantastik të panjohur nga shumë të tjerë. Edhe do të vazhdoj këtë eksplorimin me ritme të larta. A mund të di mesazhin pas gjithë këtyre videove kaq aventureske sa ju postoni? Nuk janë dhaq aventureske, unë do t'i lutesha shumë për shembull të ndiqnit kur të keni kohë në Instagram ish presidentin për 10 vite të Slovenisë Borut Pahor, ish kryeministri i Slovenisë, ish kryetari i parlamentit Slovenisë dhe tani pritet të jetë edhe i ngarkuar për IBS për dialogun midis Kosovës edhe Serbisë dhe të shikoni që këto fëmijët janë shumë modeste, por janë shumë, mendoj, të natyrshme, unë bëja ato gjëra që i ndjej edhe në korri gusht pasioni im, dashuria ime janë malet në mënyrë të padiskutueshme, e sidomos të ujrat e ftohta, sa më të akullta të jenë, aq edhe më të shëndetshme dhe frymëzuese dhe ripërtëritëse janë për mua. Por të gjithë mesazhi është të duam vendin tonë, ta njohim vendin tonë, sepse për shembull, se tani kam plan të shkoj edhe në Curra e Tepërm shumë shpejt, të rikthehem atje. Kur vajta unë në Curra e Tepërm, për herë të parë, hera dytë do të jetë tani, vajta për të respektu përpjekjet e atij komunitetit mrekullueshëm, që kishin hapur vetë rrugën ata me kontribute vullnetare, ishin mbledhur gjithë nga Anglia, nga Italia, nga Shqipëria, sipas mundësive dikush shumë, dikush më pak, edhe kishin vendosur të riktheheshin si thosh në vendin e tyre, që kishin braktisur nga tranzicioni, po edhe kishin harruar vlerën e vendit tyre. Ati kishin ngelur atje vetëm një shtëpi apo vetëm një bujtin që mund të shërbente, edhe rëndësinë e Curra e Tepërm, edhe banorët e mrekullueshëm të Currajt, po edhe të gjithë shqiptarët e kuptuan nga studentët aventurier çek, të cilët duke u thunë për Shqipëri, ishin mahnitur nga bukuria atje, kishin vendosur njëherë çadrat, kishin bërë postime, pastaj të tjerë ishin habitur kush ky vend kaq i bukur, e kështu Curra u bë i vizitueshëm dhe më në fund dhe njerëz të këtij komuniteti thanë, ore, ne pas kemi një vend kaq të bukur që e kemi lënë pak si pasdore dhe kanë filluar, janë bërë bujtina të tjera, janë bërë shtëpi të bukura dhe një komunitet i jashtëzakonshëm që kishim bërë dhe një marrëveshje me njëri tjetrin që më pëlqeu shumë, që ne do të ruajmë traditat e fshatit tonë. Pra, do t'i ribëjmë shtëpitë siç kanë qenë, në harmoni me natyrën, në mënyrë që të ruhet ajo gjë e veçantë për cilin ka nevojë të shkojë një
turist në Curoj apo diku tjetër. Okay. Sepse ka dhe vende ku është tepruar me ndërtime për fat keq. Sigurisht, e shikojmë në Tiranë këto. Por për te modestisë, edhe për te mesazhi që ju përcjellën në videot tuaja, të gjithë jemi kurioz për diçka. Cila ishte hedhja juaj më e rrezikshme deri tani? Ajo nga lumi i shaltës apo ajo mbi dumdumanin? Tani të krahasosh lumin e kaltër, aq të freskë të shalës, me gjëra që s'kan lidhje as me shalën, s'kan lidhje as me pethin, s'kan lidhje as me dobërdolin, s'kan lidhje as me korabin, s'kan lidhje me asgjë nuk shkon. Ne për këtë temë flasim kur dëshiron ju një herë tjetër, të mbetemi këtu tek malet tona më të kaltra, malet tona më të larta, ujrat tona më të kaltra, sepse vërtet më doli nga shtypa ditë që hova në lumin e shalës, edhe pata dhe fatin që regjizor të ishte aktori aq i dashur për gjithë Bes Kallaku. Ok, për te i pjesës aventurave që ju na... Shiko, nuk është ishë aventur, është edhe sport. Është pasion, është pasion. Edhe sport, është edhe art team, por është edhe mënyrë komunikimi, sepse këshu një Shqiprinë e vërtet, duke një zonat e ndryshme, një traditat të ndryshme, dëgjon histori të ndryshme. Gjeni më afër në vendin tuaj. Edhe don habit, është për shembull për Curajn e Epërm do të them dy gjëra, sepse është një komunitet që më ka ngelur shumë në mendje edhe kam shumë për zemër kur takoj pse në Tropojanë më thonë nga ja jam nga Tropoj i vjetër, po ti nga jo te un jam nga Curaj i Epërm. Po do të them dy histori për Curajn e Epërm, për shembull, si mësova atje. Sepse ato janë një zonë shumë besimtar, katolik. Edhe në kone luftës me Serb me Malazest, malësort ta ndoni rrethuan ata dhe ata ngelën në një zonë, një situatë vështirë dhe vajton futën kish me mendimin që ke prasysh kisha nuk preket dhe këta në besimtarë dhe në fakt ata ngelën malësort nuk dinin që atë bënin edhe që ndi këtë e kë prifti i thonë, padre thonë, ajde thonë se ka hy Serbi Malazest në kish nuk din që atë bin malësort edhe a fut vrapit prifti i thotë ka hy dreqi mrena, bjerin i dreqit. Është një histori shumë interesant, ashtu si kur është historia tjetër, prap, me që se po flasim me një zonë, për një zonë me tradita shumë patriotike, por edhe me një besim të fort, në kohën e komunizmit, kur vendosë të prishëshin kishët, edhe kisha e tyre më duke të vendosë të bëjë si tip magazine, për kooperativën, ata që bënë, atje ishte një si bazore lef, që ishte një faqe të kishës, edhe si fshat e mbyllën atë, nuk e dëmtuan, për i vundi që ka ke prosysh që të ruaj. Dhe kur u rihapën kishat, ata e hoqën atë, edhe ajo doli e pa prekur. Janë histori shumë interesante dhe histori shumë të bukura, që tërgojnë të veçantit e zonave të ndryshme traditat e tyre, edhe njëri u dhe mëson. Falëshim. Për të kaluar më shumë tek pjesa juaj politike. Cili është momenti apo nga momentet tuaja të rritjes, edhe në politikë apo në gjithë karrierën tuaj politike, për të cilat ju krenojnë më shumë tek vetja? Problemi im është unë kam vështirë të kënaqem me veten, e kam të shumë vështirë të kënaqem edhe me të tjerët. Mendoj që perfekcionizmi natyrisht që nuk është shumë i këshillueshëm, por pa disa qëllime të mëdha dhe pa u përmirësuar vazhdimisht, pa dyshim që nuk ke çepma. Unë e dua shumë atë shprehje gjermane, kush pushon ndryshket. Kështu që nuk dua të kthehem pas në të kaluarën, që ose flasim planin personal, arritjet e mija janë të çuditshme, për mua nuk më bëjnë përshtypje, sepse situata që cilin ndodhet të vëndi nuk më lejon të krenohem me arritjet e mija personale, por më duhet për të ndihmuar që të shkundet, sidomos brezi i ri, për
të qenë I ndërgjeshëm se nëse nuk shkundet tani, dhe organizohet tani, e humbet vendin një herë edhe për gjithmonë dhe kudo jashtë mund të gjejnë një punë më të mirë, mund të gjejnë disa mundësi më të mira se sa ofron sot Shqipëria, po atë kur nuk kam përgjetur. Qase flasim disa nga rritjet e mia, po themi. Vitin 90 unë s'kam dashur të angazhohem politika, e kam ndodhur si diçka kështu krejt spontane, ëndra ime ishte të bëhesha pedagog, edhe sa të mbaroja 92-shin në fakultetin tik, ja jashtë shtetit vazhdoja studimet, por a shumë ndodhi në mars vitit 92-shin zjetë e para parë pluralisë ishin 91, ishin fakt, ato po thuj se si ishin tila, ishin fiktive, po zgjedhjet e para ku ndodhi një ndryshim shumë I fort, edhe Partia Demokratike ishte në një revansh të papërmbajtshëm, Partia Socialiste ishte Partia Punës, ishte në një zbatice të frikshme, dhe atyre së pranon të njëri për të kandiduar për deputet, edhe mu lutën me 700 manovra, edhe më bën edhe një kurth, po themi kështu, të bukur, dhe unë u vendosa deputet majoritar në zonë Skraparit, në zonën e Tomoricës, që ishte një zonë që kështë pas shumë pakënaqësi me komunizmin, për arsye sepse pjesë e madhe tyre këshin qënë me lëvizjen e ballit kombëtar, ku eksponentët e ti këshin pasur shumë dikim, Abaz Ermeni dhe shumë e shumë të tjere, dhe kuptoj që ishte një zonë pa mundu për të fituar nga PS-ja, por unë e fitova, jo si isha unë, jo si isha unë, se përse mori 6 mandate nga 110 majoritar në atë vit, ishte një katastrofë totale, ku dy mori në Skrapar, por e fitova vetëm sepse isha nipi I Taib Vishanjit. Unë vajta për herë të parë në Tomoricë, shkela për herë të parë një të në time, s'ka qenë kur, së punem nga kjo zona e kanioneve, në kufi me përmetin, që e për më lindë e kështu më radhë, edhe vetëm për respekt të emrit të gjyshit tim, I cili kështë drejtu në Tomoricë, kështë qënë edhe në kone luftës, kështë rrute dhe balansat mas lufte, dhe kështë e bërë shumë e shumë ndere dhe shumë të mira, dhe kështë qënë njëri shumë I drejt e respektushëm, unë u bëra deputet, dhe ata gjithmonë, në gjdo fshatë që unë e bëra në këmbë, rreth 50 fshatra, më thoshin, ti mërë djallë këtë radhë e kënë të rezit dhe marë se jeni pita ipit, po se që farje ti do të ashojnë herës tjetër. Dhe mandatin tjetër. Dhe kjo ishe një arritje madhe për mund, sepse unë pa bërë 23 vjeqë, pra 22 mars 92, 24 unë bëra 23, unë u zgjodha deputet, majoritar, ishte I çudi madhe, një ndër 6 deputetet që kështë fituar partia socialiste, pasaj një arritje tjetër e imja ishte se gjithmonë thoshin që kjo zgjedhë në Skrapar dhe zgjidhe Skrapar, se Skrapar ishte lidhë me PS-n. Mi po, ndodhe dhe një arritje tjetër në planin personal që për shkak të rrethanave, unë kërova lëvizjen socialiste për integrim, për arsye sepse Partia Socialiste e kishte bllokuar procesin e integrimit që ishte investimi I më madhor në jetën politike dhe unë vendosa një bast të fortë, sepse atëherë ishte edhe majoritar edhe proporcional, nuk edhe pse kisha një parti të re, pra vetëm disa muaj, nuk e vendosa veten time në listë, siç bëjnë zakonisht kryetarët, gjithmonë që vënë veten parë, pastaj vënë të tjerë. Nuk vendosa fare emrin tim në proporcional, po thash unë jam në majoritar. Dhe në qofë se populli Skraparit, ma nuk më voton majoritar, unë s'kam se shkoj në parlament. Edhe Partia Socialiste ishte në pushtet, Fatos Nano bërë një fushat shumë agresive Partia Socialiste kundër meje, më vajta vetëm 2-3 herë Skrapar, sepse u mora më shumë e fushatë në gjithë Shqipërinë, edhe fitoria ishte shumë bindëse dhe mendoj që kjo ishte një arritje personale, sepse të regoj që pavarësi se interesi për shtetë atyre mund të mos u adonte për më përkranin mua, po të përkranin Partinë Socialiste që ishte në pushtetë, ishte një vlerësim për mua, për lidhjen time me njerëzit, për aq vite, për atë respekt që unë kisha të reguar ndaj tyre. Pasaj arritje personale, që ose do të themi të tjerat, ka plotë, jam krenar që kam kontribuar për të hequr marksizmin nga programi Partisë Socialiste dhe që kemi vendosur antarësimin në NATO në programin e Partisë Socialiste, sepse kur ne kemi qenë PS, aty flitej për bashkëpunim me NATO, nuk flitej për antarësim në NATO, kjo ishte një hap I madh. Pastaj personal është antarësimi I rinisë eurosocialiste në internacionalin e rinisë socialiste, sepse dihet që Partia Socialiste ishte izoluar nga gjithë bota,
edhe kjo u arrit përmes marrëdhënieve personale me socialdemokratët danez në radhë parë, edhe më ta skandinavë edhe nordik që patën shumë besim tek unë edhe ndihmuan shumë për demokratizimin e Shqipërisë në vitet e më pasme. Pastaj një gjë tjetër do thosha shumë kënaqësi për mua është që jam nënshkruar si kartës Adriatikut me sekretarin e shtetit Colin Powell edhe me ministrat e jashtëm të asaj kohe të Kroacisë edhe të Maqedonisë, sepse karta Adriatikut ishte praktikisht programi se si Shqipëria do të hynte në NATO dhe Shqipëria hyri në NATO e kështu me radhë dhe ku diun pasaj ka shumë gjëra personale, këto jo kryeministër, kryeministri më i ri në historinë e vendit pas Ahmet Zogut, apo këto tjera, këto nuk se janë ato me cilat kërnojmë, pa ama kërnojmë shumë me që jemi këtu njallë, me rrugën e Llogaras që është aty lartë, që ose keni parë ju. Ajo rrugë është bërë me 600 milion lekë vjetra, është hapur nga ushtria, nga Gjenjo. Përshëndes në qofë se në ndjek kolonel Islam Batali në të kohë dhe gjithë ekipin e ti, nga në ndori, deri në prill, ajo është hapur 17 km, pjesa me vështirë, madje edhe projektin e kam bërë vetë, sepse ata donin të bënin tender atë rrugëve, unë e thashë tu projektin e ka bërë zoti, edhe kjo do të zgjerohet me këto standarde që të këmbejnë autobuzat dhe kamionët më të gjatë në botë, edhe ju bënë një kohë rekord dhe shumë e shumë vepra të tjera konkrete që janë bërë në Shqipëri në një periudhë të vështirë për shtetin dhe buxhetin e shtetit, sepse atëherë nuk lejoi për shkak të krizës në 97-s, ne kishim një program shumë strikt me FMN-n që të merrni më shumë se 200 milionë dollar kredi në vit. Dhe kjo ishte e përcaktuar, do merre vetëm për ujësjellës kanalizime, ose do merre për energji elektrike, sepse situata ishte shumë e rëndë. Dhe u bën me qindra kilometra rrugë të reja në atë kohë, si u bën? Vetëm duke luftuar korrupsionin dogana, në tatime, duke rritur të adhurat në buxhetin e shtetit, në një kohë rekord, dhe u bën e trato vepra tira dhe në Tiranë, shumë jam shumë krenar për parkun rinia. Kam frikë se po të mos shëqenu kryeministë dhe vendim, parku sot do të ishte edhe më keq se që ka qënë, ose do të ishte bërë plot me kulla, apo pastrimi i lanës, edhe shumë vepra të tjera që kërkonin kurajo, vendosmëri, kërkonin vizion, edhe kuptohet që unë isha shumë i ri në atë kohë, kisha shumë pengesa nga vetë brënda Partisë Socialiste, pëse nuk është se isha dhe kryeta partia dhe kryeministër, kisha një opozitë që ishte një uragan jashtë zakonshëm, por u bën gjëra të mrekullueshme në një kohë shumë të shkurtër. Dhe për ta mbyllur këtë bisedë të këndshme, zoti Meta, dua të pyesja diçka pak më personale. Cila është shpreha juaj e preferuar? Me qetësi, me dashuri apo më fal, fal, fal? Me pranvera vjen çdo vit, por rinia vetëm një herë. Pa të dyshim, pranvera vjen çdo vit dhe rinia vjen vetëm një herë. Ky ka qenë një mesazh drejtuar të rinjve të amfiteatrit e liçeni për herë të parë, në mos gabohem, dhe ka qenë për t'i ndërgjegjësuar të rinjtë që të mos e shpërdorojnë potencialin e madh që kanë për t'u rritur, për t'u aftësuar, për t'u përmirësuar, në mënyrë që të jenë sa më të dobishëm për veten e tyre, për familjet e tyre, për komunitetin, për vendin, të jenë sa më të vlefshëm. Unë kam njohur një njeri të jashtëzakonshëm në jetën time, i cili nuk jeton më, edhe unë gjithmonë them për shkak të një vrasje gjeopolitike, jo thjesht klani Zemunit, Zoran Gjinqis, i cili ishte kryeministri i Serbisë, po ishte praktikisht edhe lideri i revolucionit që solli përmbysjen e regjimit të Miloševićit dhe futi Serbinë në rrugë të re, nga e cila për fat të keq ajo ka devijuar prej vitesh. Por po e përmenda atë për arsye sepse kur e takova unë për herë të parë Gjinqisin në Athinë, ishte një summit që organizonte edhe Economist, ai nuk fliste as i fjalë anglisht. Ai fliste gjermanisht, sepse kishte studiuar gjermani, po në anglisht ai dohon po thuj se nuk flisë as i fjalë. Dhe kur unë e takoja të mas disa muajsh,
ai ishte në gjendje të komunikonte lirshëm në anglisht. Më bëri përshtypje, se kuptohet ai ishte një njeri shumë i angazhuar me shumë probleme, kryeministër në një vend aq të komplikuar nga gjitha rrethanat e brendshme dhe ndërkombëtare, siç ishte Serbia. Edhe i them, po mi them bravo, ç'është gjithë ky progres që ke bërë në anglisht para disa muajsh. Ti nuk flisë fare, më tha mua aty ku fle unë, sa kam vënë një kështu të dhëmë gjumit, si slogan tha, të përmirësojmë çdo ditë. Edhe vazhdimisht ta gjej diçka që të përmirësoj tek vetja. Do mendoj kjo vlen shumë edhe për të rinjt. Duhet me u përmirësuar çdo ditë, padyshim edhe duhet marrë këtu, sepse të rinjt duhet të hartohen. Nuk duhet të harrojmë që si thoshte i paharuari drejtori Agolli, me të cilin unë kam bërë një shkollë më vete, sepse kam qënë me të nga 92-97 nga mëgjezi dhe i në dark, ishën bashkë në parlament dhe vetëm atje. Diktora Godi thoshte, edhe qefi do mundim, do sakrificë, jo më puna. Edhe tri dhe sotëm duhet të adin, dohën që duhet punojnë shumë, në mënyrë që të arrinë shumë, dhe së dyti nuk ka status quo. Ka progres ose regres. Sepse koha lëviz shpejt, e në qëse ti nuk lëviz edhe më shpejt se koha, pra në kuptimin e aftësimit tëndë, në kuptimin e përshtatjes me rrethanat, me zhvillimet, atëherë ti mbetesh mbrapa, nuk mbetesh në vend. Dhe për këtë, do të mbyllë këtë përgjigje përpytjen tuaj të fundit me një thënie fantastike të Felipe Gonzalesit, që dikur e kam pasur idhu, ishë kryeministri i Spanjës që solli tranzicionin e saj, antarësimin e saj në BE, NATO e tjerë tjerë, një figur shumë, shumë karizmatike, i cili para 10 vitesh, kur kështë e fillu mirë puna e globalizimit, tha, e ardhmja nuk është majo që ishte. Shtu që duhet të gjithmonë të abdetohemi dhe duhet të përcaktojmë qartë qëllimet tona dhe mënyrat e arritjes tyre, sepse rrethanat ndryshojnë. Zoti Meta, faleminderit që ndatë me ne historitë dhe në gjithë tua të pashtereshme. Ishte kënaqësia ime, një nga arsyet pse unë jam plot energji, është edhe për arsyes pëse gjithmonë kam dhëndu me të rinjtë, gjithmonë në ri me të rinjtë, ri dhe me fëmijit shumë, me fëmijit nga më të ndryshmet, ata nga ta mësoj shumë nga qiltërësia tyre, nga spontaniteti i tyre, dhe një tjetër mesazh që kam për të gjithë në këto kohë të ngarkuara, në këto kohë plot strese, në këto kohë plot trazira, le të themi, dhe sociale, dhe shoqërore, dhe të ndryshme, këto kohë pasigurie, sporti është ilaçi më i mirë. Për të qenë gjithmonë të kthjellët, për të qenë gjithmonë të organizuar, për të qenë gjithmonë të vendosur për të arritur qëllimet tona. Pra, duhet në radhëtar të kemi qëllimet e qarta, dhe së dyti duhet të organizohemi për të arritur këto qëllime. Mua sporti më ka ndihmuar shumë, edhe pse nuk arrita të bëhesha kampion si baba juaj, me të cilin kemi qenë në një pedant tek Dinamo, pra arsye sepse e lashe edhe më shpejt, po sporti më ka ndihmuar se si të organizohem në jetë. Më kam treguar se nuk mund të arrish një rezultat të lartë, po nuk u stërvite në mënyrë të vazhdueshme edhe të qëndrueshme. Edhe duhet të stërvitesh edhe kur je i smur, duhet bësh pak stërvitje, sepse përdyshe mbet forma për një kohë të gjatë. Kështu është edhe në çdo profesion, në çdo fushë, po edhe në jetën politike, ku fuqia mendoj vjen nga lidhja dhe nga kontakti me njerëz, sepse politika duhet jetë shërbim të tyre, politika bëhet për ta dhe politika nuk mund bëhet kursesi për i kohë të gjatë, duke i humbur lidhjet me ta dhe duke humbur raportin me ta.
Faleminderit. Faleminderit. Kaq kishim për sot në episodin e parë të podcastit të Lirisë dhe ju që po na ndiqni nga kampi verori i Jalës, mos harroni, kjo është vetëm fillimi. Faleminderit shumë.